Dar și o viață de mătră, să găsim islam, mirdina, dhe e gazofim gjamin e re e Godanit. Prej nërdimi i gjamin se vjetër, në pikën ku ishte para 400 vitesh, është një event shumë i rëndësishëm, jo vetëm për besimtarët islam, por edhe për ne vëllezërit e tyre që në shekuj bashkëtojnë në paqe, në harmoni, në dashuri me njëri tjetrin. Ndaj në kundra dhe nga vëmendja e krijuesve bukan, nga vëmendja e poetëve dhe besimtarëve katolik, pa bërë një pushtetje një poezi të bukur që të ngjitet si një kujtim i bukur me vite. 400 e disa vjet, prapçania e them të vetë, si të grupë pa histori, u dojtë një herë shkrumëri, po prapëmri dhe funksionojë, një tërmet prapë e rafshojë, prapëmri për një dhe po komunizmi, po fe, këtë qëmi e rënojë, në magazin e transformojë, të jashtë të zotë, edhe demokracia, sot për shkore ngrihet qëmija, me minare e mihrabi, me shemit e minderi, vetë me shkrimi me jetën, bukuri i e kësaj vetër. Vendit faljes dhe i adorimit, vendit paqes dhe i mirë kuptimit, shpia Zotit dhe Islamit dhe shuris mes gjemarë. Kjo qami me përëmale, me ajete shkronjë arabe, me mërmerë krejtë e shkallitur, po kodër hanin e ka ndritu. Me tapet arë nga Turqia që shkeqen nga bukuria. Në ndërtim të pësit kopanit, po të qon feja islamit. Me dërim dhe të shuri, rritërtoj disa e gjemi, nëse dhe nga të fushë të madhe, po ka që bukur dhe me i bade, të dhe do të në mërë të lau dhe në kavash dhe në fushë të arsit. Ska të një askun të punë, në vizoj edhe në tërgun. Dhe me këto male, dyherë shtroj sofrën fetare, sofrë male harmonis e bashkëtesës dhe dashuris. Po ku ka mamë me kubi, balë për balë kishë gjami, dhe minarja dhe kampanjeri, lutën zotit, si jeni tjilë, po të përshrepu që të bojnë bashkë, kemë të shtu, bajram e bashkë. Po muslimanë dhe krishterë, si shqipojna, me dy përërë. O, në hesë me finisë, faqë për kibirë për përëmisë. Më këtë kultë, më këtë qëmi, puka hymë në histori. Pa edhe frasit të qëtje, shruar pu qëmi në rejë.